I kum rregullu dhamt. Edhe po shkojnë një herë vet. Ma la terminin këtë jashtë orarit, apo den. Shembull, deri në 5 ka punu, në 6 ma la. Okej, po shkoj. Edhe tu ma rregullu dhamin, hape ma shumë gojën, tash më keshët, para më para 2 Po vjetë. dhe, Hape ma shumë gojën, sene, une, të që jam tjera në atë. S'më duket Po du fare. pak edhe me disponu. Pasha Zotin, edhe tani une e qilsha gojën, po une e disha që tu e thonë me një menje të prisht, apo din, edhe unë jam konë ma e re. Kur t'ja nisi me fol për masazh, oh my God, a ke Edhe bo, tha, në herë masazh? Thash, jo. Thash, po për një me, thash, kur s'kum, nuk më ka ra me bo. Edhe nuk, për një men A din, qatë tha, moment qëfar mirë. masazh, tha, ta kisha bo. Hej, a më kur këna si Edhe apo që s'ke reagu, reagu, as te do mami, me thonë, as bas te talbës, babi. bas ty, nëse ti nuk reagon, ai nuk të ka ngacmu. Kur s'kum reagu, se se kum pas guximin, vlla. A jo Po që të mu kuptoj s'm se ka, ke pas jo që guximin, s'm ka se pengu, jetoja se me një mua i farë mu shoqni, ka që pengu. prapë se prapë gjykohesh ti si femën, jo si A ai. e di sa shumë Jo ka ai si pengu, se mashkull. prap nëna em ka shku aty, me rregullu dham, prap baba em ka shku mu më djeke, kur e disha që më ka thonë mu, e këta se din, që me dit baba jam, shku një ik flamë. A po kupton? Se te ai pe e vogël, edhe në fund me mi thonë ato fjalë, jo, jo që legojën ma shumë, jo masazh, jo. Normal. Hej, po që se kum pas njëjtë edhe ti? Kjo është tepër e madhe.